Nuk më rezulton që ka një vendim të qartë dhe të prerë të gjykatës kushtetuese lidhur me këtë. Vendimi është një natyrë pak më ndryshe se sa një vendim i prerë gjykatës kushtetuese, kështu që nuk e kam ndjekur më, po është edhe ajo një gjë që duhet ta pyesni ose duhet ta trajtoni, ose po dhe unë do interesohem me njerëzit tanë që janë në Komisionin e Ligjeve. Faleminderit.